me një ftesë zyrtare për të takuar me rektorin e Universitetit të Prishtinës dhe pikërisht nga pala italiane nga Universiteti Zyrtar i Perugjës është kërkuar që të koincidonte njëkohësisht edhe në harkun kohor me prezencën e tyre në Shqipëri për rrethanat që derivonin nga përgatitjet për akordin. Kështu që meqense jemi në Shqipëri, a ka mundësi që takimit bëhet edhe një ditë tjetër më vonë në Prishtinë apo kështu. Dhe për prezencën dhe gatishmërinë apo është kërkuar që të bëni takim në Kosovë për Universiteti i Perugjës dhe Universiteti i Prishtinës kishin një vullnet për të bërë. Ka pasur një takim në Universitetin e Prishtinës, takim zyrtar. Ku është kërkuar të jetë edhe zyrtari shqiptar? Zyrtar shqiptar, nën kuptoni mua? Jo, juve. Kush? Zëvendës ministrin. Jo, s'ka qenë. Jo, po flas për ato takime që për ato udhime që keni qenë bashkë me ministrin apo zëvendës ministrin. Po i referoj makinës. Përmendët makinën e zëvendës ministrit. A, kush ishte shpjegimi për makinën, fal. Po ja, pra, po vazhdoj ta bëj. Po, okay, kurse kuptoj unë, nuk e kuptojnë as qytetarët që na ndjekin. Po, delegacioni italian, i kryesuar nga profesor Bidini, konsumoi pjesën e vet të takimeve të impenjimeve në Tiranë dhe kishte kërkuar palas kosovare që në meqenëse ishte prezant të shkonin edhe në Prishtinë për mos ardhur dy herë, kur të mbeti për ekonomizim të kohës. Ka dhënë ministria makinën, ja ka dhënë dispozicion. U treguan gentili, u treguan. Një shtetasi privat italian ja ka dhënë në dispozicion makinën. Po si ishte një shtetas privat, ishte në Universiteti i Perugjës, në formë zonjë, tash ta kthejmë ndryshe për shqiptarët, meqense. Mendoni se nuk gjeni dot një taksi ose një veturë private, ndërkohë që unë personalisht mund ta kisha. Pikërisht pasi se mendoj këtë, prandaj ju pyet. Pikërisht kishte një tjetër marrëdhënie, prandaj ju pyet. Kishte një tjetër marrëdhënie dhe ju këtë po thoni. Ishte një akt gentileze nga ana e një stafit të ministrisë që vendosi profesor Bidini dhe njerëzve të vet këtë pra burimet shtetërore. Po. Për një aktivitet shtetëror ndërkombëtar në okay. Dhe çfarë u bën në Prishtinë, më fal? U bë një takim zyrtar atje dhe kaq. Dhe unë u kthyem sërish sigurisht. Takim për çfarë? Se nuk ka foto, ka të këtij takimi, ka rekorde të këtij takimi. Besoj që duhet se nuk rezulton asgjëkundi, të paktën në DNA-n ton. Po nuk ka lidhje me pjesën shqiptare, po kuptojmë ndoshta. Jo, e kuptoj shumë mirë, po dua të di paratë e buxhetit shqiptar. Pra makina e ministrisë, benzina e ministrisë, shoferi i ministrisë u vika në dispozicion të disa italianëve, më të nderuarët qofshin, nuk ka problem domethënë. Vjen në dispozicion të ca italianëve që kanë tjetër agjenda e shtetit shqiptar, pavarësisht se është në Kosovë, por kush e dinte këtë se çfarë bëhej, për çfarë qëllimi etj, ku ti vën në dispozicion, sepse çdo mjet i administratës ka flet hyrje, ka flet dalje, regjistrohet, pra gjithçka është e regjistruar, sepse për gjithçka paguhet. Nuk është thjesht miqësie, hajde se un po ja jap Ilirit, sepse Iliri duhet shkojë në Prishtinë. Fakt nuk shuaj gjykoj un administratën publike. Po keni shumë të drejtë, Biles, se nuk është dhënë Ilirit, i është dhënë delegacioni italian pikërisht brenda. Jo, abstragova. Ilir Beqës. Okay. Ndjes. Abstragova. Pak rëndësi ka, un mo nuk më rezulton që është vënë në dispozicionin tim megjithatë. Për kuriozitetin e kujdo që na ndjek, padyshim që edhe prezenca e mjetit është në farë mënyrë kompensuar me pagesën e karburantit nga ana italiane. Edhe gjithçka tjetër që parashikon vakti apo çfarë nëse ishte kohë gjatë. Meqense u përmend shfrytëzimi 100% i asetit publik. Nëse un pyes nëse marr informacion në Ministrinë e Shëndetësisë, mua do m'japin faturat e rimbursuara nga pala italiane për naftën apo për përdorimin. Por nuk besoj që ja dorëzoi Ministrisë së Shëndetësisë pala italiane. Ja dorëzon palës italiane në Itali. Që lidi ka me Ministrin Shqiptarë? Jo, nuk funksionon kështu. Duket që s'keni punuar në administratën publike, sepse kush i argjon parat, ashtu atje rimbursohet, atje këthe. Po gjithsesi, do me thënë. Kjo... Jo, nuk flitet për 50.000 lek karburant, zoti avokat. Flitet...
Jo, jo, nuk flitet thjesht për karburant, se tani mos e banalizojmë gjën. Flitet për një makinë që është ashtu e zëvendës ministrit të shëndetësisë. Më vjen keq, por këtu duhet të korrigjoj, nuk është e zëvendës ministrit. I cili rezulton është e zëvendës ministrit, tani më vjen keq. E zëvendës ministrit të shëndetësisë, i cili rezulton që është takuar disa herë dhe ka bërë disa fluturime me zotin Rapaj dhe është shoferi, është makina, është benzina, pra janë burime shtetërore të cilat vihen në funksion të disa italianëve që nesër rezulton që kanë marrë një koncesion sterilizimi. Tani mos i banalizojmë, do me thënë që ka vetëm 50.000 lek, edhe 50.000 lek, qofse është e shtetit, është para e shqiptarëve. Në dispozicion të përfaqësuesit të nderuar, profesor Bidini, të Universitetit Perugjës. Tas kujt tjetër në... Se vënë dyshim fare, po pra, gjithsesi janë shkelje. Por jo përfituesi koncesionit mbas kohësh, nuk është ai skalidhje fare. Dakor. Do vim edhe aty. Jo, se po bëjla të lidhjen fra fratello që i thoni, do me thënë, e kupton këtu del edhe nuk ma shpiguat pjesën tjetër të fluturimeve, sepse mua më rezulton që janë shumë fluturime që i keni bërë datë 15.6.2014 në Alitalia, Rom, Tiran, Beqaj, Rapaj, Rjepaj. 26.3.2015 në Mars, sa po kishte nisur koncesioni i sterilizimit, Rapaj me Rjepajn. Kur Rjepaj kishte marrë dhe autorizim që të bënte vizita zyrtare në rajonin e Umbrias. Po ashtu ka në 13 prill Panorama Blu, Tiran Perugia, Stacini, Rapaj, Rjepaj. Apo janë gjitha të rastishme. Në datë 13, pasaj vjojnë në 12 djetarë, pra me një herë mbas marveshjes, Rapaj me automjetin këtë që sa po thamë që juve thatë, do me thënë që ishte Ili Rapaj, Bidini dhe Vanessa Rose. Po, me që dakord. Pra janë një sër udhtimesh që rezulton që juve keni qënë në të njëjtin. Një herë, dakord, mundet që të mendohet që ka qënë rastësia që ju ka vënë bashkë. Disa herë me njërin dhe disa herë me tjetrin, tani, ju lutem, nuk ka nevojë të nënqeshni. Kështë që është rastësie? Si? Mos nënqeshni. Jo, më vjen keq. Okej. A mundet na e shpjegoni këtë rastësinë e madhe apo s'ka qenë rastësishme dhe keni udhëtuar së bashku? Nuk është çështje rastësie, nuk është absolutisht. Zotrin kanë qenë dhjami bindur, kanë qenë në funksionet e detyrave përkatëse, zyrtare, dhe unë padyshim në funksionet e detyrave të mia. Ashtu si kur të theksoj që fluturimet e mija nga Shqipëria drejt Italisë apo nga Italia drejt Shqipërisë mund të koincidojnë me një pafundësi figurash publike ose ish figura publike shqiptare. Këtë mund ta verifikoni sa doni. Edhe me njerëz prezent këtu në sallë. Kështu që për mua nuk është ndonjë risi. Pra, kanë qenë të rastishme edhe një herë? Rastishme të gjitha. Jo, më se jo të e thash pra, e thash që në atë kontekst të këtyre tre datave, nuk kanë... Do e mësoni si të thoj, apo ju lutem këshiloj, ani si të thoj, lutem. Jo, në të akor si doje, unë nuk jam tu për të këshiluar për gjigjen, unë thash, nuk thash tu si shtë atë ju, tha ja, nuk janë të rastësishme. Do shta, duhet të afrojmë më te për tek mikrofoni. Unë e dëgjova ashtu, okej, a mund të saksojmë dhe njëherë ju lutem. Por da unë sa kam gjithu shumë shpesh dhe mund të ishi drastësishme si që ka pasur dhe me njërez nga sala. Nuk tha ashtu për gjithu. Po, e që do të thot kjo që nga kjo sala, këtu që do të thot? Pra, nuk ishte rastë, a me salën mund qëllosh, përshka televizijeve të shpesh. Po, qëllon njëherë, po.
Po. Por këto tre raste sepse po pra, ato janë vetëm kush ka qen dakord? Po dhe, natyra e këtyre udhëtimeve kaq të shpeshta. Ja, po nuk kush janë kaq qen pra, kaq të shpeshta. Janë vetëm një herë, po mirë, në qoftë jo, jo, kjo është se duhet rish në avion që të rastisësh 5 herë me Klodia Riepa në një ditë në avion. Kaq të shpeshta zonja kryetare, kaq të shpeshta është koment. Ky ka lëvizur. Duhet flesh aty që vetëm një herë me Ilir Beqen, vetëm një herë me Ilir Beqen, dy herë në avion. Rastishme. Dy, jo, jo, tha jo. Okej. Okay. Dy herë në avion. Kush ishte natyra? Po këtë e pyeta më shumë mirë përgjigje. Po e dha këtë me Ilir Beqen, po çfarë ishte? Vetëm një herë, jo disa herë. Me Klodia Riepa e ka dy herë, disa herë. Dy herë. Dy herë. Dhe era e tretë është makina e Klodianit, e thënë e Klodianit që ka shkuar në Prishtinë. Kaq. Nuk ka asnjë gjë tjetër. Për këto shpjegoj që nuk janë të rastishme. Unë ndëryra për ta saksuar se e parë që nuk u kuptua. Tani ja ku jemi, ja ku i keni dhe ju përpara, se ne këto i gjëra i dim për shkak të procesit penal, sa unë mund të thosha nuk i di. Po. Është një herë me Ilir Beqen, dy herë me Klodian Repajn dhe pastaj është makina herën e tretë në Prishtinë. Kaq, okay. Nuk ka më të tjera. Po. Dhe nuk janë në të rastishme. Në të njëjtin avion me Ilir Beqen, a mund na sqaroni natyrën e udhëtimit? Natyra e udhëtimit në udhëtim zyrtar. Që është? Për atë që më përket mua, zonjë, pastaj për zotrin. Pa të, kam... o zotrin, vetëm për juve, po ju pyesë, po ju pyesë për Beqen, okay, se kam nesër Beqen. Po se po më përmendë persona të tjerë, jam i sigur që dhe Beqaj dhe Riepaj kanë qënë, besoj me mision, zyrtar. Juve? Unë kam qënë... Sepse sa po thatë që nuk ka qënë e rasishme, fluturi keni qënë bashkë, po, një ditë fluturi... Po pikrishtë pasë ishte vazhdimësi e, situash, e itinerarit të bashkëpunimit me disë dy palve. 15/6/2014 që keni qenë bashk. Pa. Ka nisur procesi i koncesionit të sterilizimit. Pa. Është në mes të procesit koncesionit të sterilizimit. Pa. Ku ju pa. Keni marrë pjesë dhe keni fituar. Pra, çfarë ju lidhte juve në këtë takim, në këtë udhtim të përbashkët, ku kishte nisur një proces që ju ishit interesuar? Këto duam të dinë, dhe këto duam të dinë gjithë qytetarët. Po pra. Ti thua, se unë mendova, si që thatë për tjetërën, që ishte rastishme. Po ju thoni së është rastishme, ma shpjegoni pak pëse si ishte, qa po bonit ju të dy, vazhdon, me Beqen dhe me Riepan. Vazhdon marveshja bashkëpunimi me spalve. Dhe qëfar ishit duke bërë atje? Pos, mund të lenkoj sa të duar, zonjë, interes për krijimin e regjistrit të komtar të pacientëve me... Jo mundet, ju lutem, atë ditë, ai udhtim, ka pasur një një qëllim, nuk ka pas shumë qëllime, këto... një qëllim. Kur shkohet, shkohet me një agent. Tani, undatën... Ministri nuk shkon pa agent, sidomos ministri, a, në që se ka pas private, është tjetër gjë, që se ka pas zyrtare, shkon me një agent. Kush ka qenë agenda? Pra, në qershor të 2014, kur ishte hapur procesi i sterilizimit, juve, po jo tha, ishim bashkë, tha, ishim, e tha, pra, e tha, po pra. E kishin përbashkët pra, po ti dëgjoj se si që ikon e vjen. Ikon e vjen, tani të lutem, keni qënë bashkë, për çfarë keni qënë pra? Se ke, tha, sa po tha që keni qënë në një aktivitet të përbashkët? Ka qënë dhe ka ngelur brenda kornizave të marveshjes kuadro, me rajonin Umbria. Ka që. Qfarë? Qfarë u bë? Si qfarë u bë? A, u bë takim me kë? Në udhtim do them të... Me qënë se kamerak, zoti Plaren Dreca, me përmënd Ilir Beqen, që mos flisne, tani, kush ishte agenda juaj si pjesë e delegacionit, se tani po shkonit me delegacionit shqiptar, ndërkohë që ishte pjesë e delegacionit italian. Jo, zonjo, unë jam po kthehem nga... O, Plaren, nuk ishte ti, kur e tha që nuk ishte rastishme, kam qënë pjesë e një agende zyrtare. Tani unë nasi sekond sa ti vë ngojën time fjalë që unë si them. Nuk kam thënë që mos përmend Ilir Beqen. Po, për agendën e Ilirit, the. Po pra, jo kishe merak. Tash, mos përmend agendën e Ilir Beqen. Jo, s'tash këtë, thash. Nuk mund pyetet ai për agendën e ministrit. Dhe nuk e pyeta pra. Po bash mund të jesh, po agendat mund të jetë ndryshme, gjithsesi. Jo, pra ta, e kishin përbashkë do plerë dakord, ndaj mos ai thënë para. Dakor, po un nuk përmenda emrin e Ilir Beqes në kuptimin e personit, po të ministrit, kështu që për ta sqaruar këtë gjë. Jo, jo, e thanë kur nuk ishit juve. Atëherë, a mundet e kujtoni dot se kush ishin takimet që u bën në
mes të vitit 2014, basi ishte nisur procedura e sterilizimit? Me sa kujtoj, kanë qenë takime pranë institucionit publike në rajonin e Umbrës. Cila dhe? Rajoni Umbrës është definicion me presidencën, me departament për kacë. Për? Për fillimin e bashkëpunimit midis palëve. Nuk mbani mend agjendë konkrete? Por nuk mund të mbaj mend pjesa. Normale që jo. Jo, nuk e mbani mend, dakord. Dhe në bas këti, çfarë u la me këto institucionet e rajonit Umbrias, presidenti rajonit Umbrias dhe ministri? Vetëm një takim u bë, u bën disa takime dhe të kush ishte follow-upi? Do me thënë, çfarë detyre u la për pjesën italiane, për pjesën shqiptare? Ajo është pjesë që është ndjekur pastaj më vonë nga grupet përkatëse. Po mi, por roli juaj kush është? Grupi i përkatës te grupi i përkatës. Ju kemi qenë vetëm ndërmjet si bie. Ka patur më vonë pastaj rol timin në këtë gjë. Okej. Okay. Zoti Rapaj, në fillim tha që un vetëm bashkova ekipet dhe i lash ato morët me marrveshjen. Po. Në një moment të dytë tha që po un isha derisa u firmos marrveshja, pastaj i lash dhe nuk u mora më. Pastaj na del që ju keni udhëtuar së bashku dhe tani na del që ju qen keni prap bashk. Domethënë nuk qen keni larguar asnjëherë, sepse këtu po thoni. Po e ndërtoni sipas mënyrës tuaj të ose si keni kuptuar, nëse si janë shprehur. Mirë, dakord. Nuk e kam kuptuar, kemi proces verbal që i zbardh. Okej. Okay, por e keni thënë që i lash grupet, nuk u mora më, u firmos marrveshja, nuk isha më rol, ika, ju pyeta, insistova, the nuk u mora më, nuk e di çfarë u bë, ju pyeta për sterilizimin, the nuk jam marr më etj. Tani thoni që isha pjesë, isha me beqen se kishim takim zyrtar. Çfarë roli kishit? Jo, po s'kam un rol. Të, jam korrekte deri tani? Se ne duam të kuptojmë. Jeni me veten korrekte, zonjë, me mënyrën se si unë jam shprehur. Pasi sinqerisht. Kush ishte roli juaj te ky takim i Umbrias? Po është vazhdimësia. Po ishit shkëputur, pra na tha që ikët. Nuk kam rolun aty, zonjë. Jam në cilësin e absolutisht të ngarkuar me punë tashmë nga shoqata për kace, për të kuptuar më qartazi nëse mund të ketë hapësirë për kontribut apo jo, nëse është i nevojshëm. Asim më shumë. Dhe natyrisht aty në rrëdhim të kësaj të këtij akordi kanë pra ju po thoni që kishit ardhur në Shqipëri për të marrë Ilir Beqen, për të shkuar së bashku me Ilir Beqen dhe Klodian Repaj në një udhtim zyrtar në rajonin e Umbrias, pa pasur asnjë rol, thjesht për të marrë për të bërë shoqërusin. Absolutisht jo, dhe nuk është kështu, po sa po e tha që s'kisha rol. Çfarë roli? Se roli është të merrem me këtë fush, të merrem me këtë raport, të bëj këtë kontakt. Ju thoni s'kam rol, po kam qenë me Ilir Beqen në avion. Unë vazhdoj të kem po të njëjtin qendrim për sa i përket impenjimeve dhe delegimeve që janë bërë nga pala italiane. Dhe ardhja ime në Shqipëri nuk ton ardhin për të marrë palën shqiptare. Nuk kupton të tjera gjëra. Po për çfarë kishit ardhur në Shqipëri? Për çfarë kishit ardhur në Shqipëri? Dhe u thuat bashkë se kishit edhe fluturimin e kishit raportuar bashkë. Po natyrisht do të thotë kishit ardhur me për këtë qëllim. U kemi udhëtuar në kthim për këtë qëllim. Ardhja s'ka qenë për këtë qëllim. Po si e raportuat që u thuat bashkë? Zonjë, ku kam kontakte me rajonin e Umbrias dhe me organet përkatëse që më... Jo me Ilir Beqen. Jo. Do me thënë, rajoni Umbrias, personat përgjegjës... Pa parësisht kishit juve as një rol, po vetëm do shifnit nëse kishit në një rol, ju tha që do udhtoj ministri me këto avion dhe ju hipët në ato avion, këtë po theme. Nuk, kjo është koment, zonjë, nuk është... Absolutisht, është komenti juaj, nuk kam as një loj replike. Po unë ju them e raportut me ministrin, thatë jo. Ju them kush e raportoi, thatë rajoni Umbrias. Rajoni Umbrias pra ka raportuar me ministrin dhe juve ju ka thënë do vi ministri me këtë avion. Por një person që nuk ka rol, se thatë që s'ka rol. Vazhdoj të qëndroj pozicionin tim. Dakor, nuk e një rol dhe kjo e shpjegon do me thënë të gjithë kontaktin që keni pasur. Ju lutem, a mund të më thoni cili jeni takuar në datë 17 tetor?
me ortakët tuaj të arshëm. Dhe në ato takim, çfarë është vendosur? Pse jeni takuar dhe çfarë është vendosur? Çfarë datë më fal dhe kush vit? Datë 17 tetar. Po. 2014. Ku në çfarë, ku jam takuar, në cilin qytet? Jeni takuar me ortakët e ardhshëm, me servisi i Italia, po nga ta di unë, juve më thone. Po, po, po. Jeni, po. A jeni, no, pyetje, apo konfirmë se po marrë. A jeni, a është takuar me ortakët e ardhshëm në shtator të vitit 2014? Kjo është. Po. Tetor. 17 tetor 2014. Është bërë një mbledhje e ortakëve të ardhshëm apo jo? Nuk keni rezulton. Keni qenë juve pjesë e këtij kësaj mbledhje? Nuk rezulton që të konsiderohet mbledhje e ortakëve të ardhshëm. Okej, okay, çfarë mbledhje? Ndoshta mund të ketë qenë një takim, nuk më nëse kam fare në memorë këtë lloj, këtë datë, këtë moment të këtij takimi. A mund të di që si referoheni vendimarrjes për ortakërinë? Po. Për të marrë pjesë është janë ortakët, të cilët kanë vendosur që do të hynë, do të jenë pjesë e një tenderi për sterilizimin. Po, zonja kryetare, sepse kjo është pjesë e hetimit, po jo se nuk e kuptuam. Prandaj po them edhe unë që jo, pa ne nuk po thoni prandaj ju. Juve nuk na pyetët, tashi po na pyesni dhe unë e kuptova nga mënyra se si ju e bët komentin, unë kuptova ku do dilni se di dosjen. Se po mos ta di dosjes si që nga ta dija këtë. Okay. Në qoftë se neve i referohemi këtu në komision, një vendimarrje të ortakëve, biles ajo nuk është vendimarrje, po është një klienti juaj, ju lutem. Po, për këtë e ke presush për çfarë? Jo, po, s'po sjaroj, po e po shpjegon. A mundet klienti sjarojani klientin të lutem zot Ileka? Jo, e ka kuptuar, e ka kuptuar. Takimet kësaj natyre. E ka kuptuar shumë mirë, e di shumë mirë se është pikë kyçe. Po ja të e kuptosh kur ta shpjegoj. Pikë kyçe, kjo është gjetje. Është pikë kyçe kjo. Takimi kësa natyre bëj për ditë. O, zoti avokat, të lutem, kur t'ja u japim fjallën, të lutem. Dhe i ndërhyn klientit, të lutem. Pa. Tani, të lutem se... O, zoti ndreca, njifemi për shumë kohë me avokatin, kështu që të lutem, e kam respektin maksimal për të dhe besoj që e njofim njëri tjetër për ta respektuar maksimalisht, nuk ka nevoj për ndërhyrje, por ajo që unë po them është pikë kyçe për neve, për hetimin parlamentar, po ja pra se do e shpjegoj. Po e ka kuptuar ai. Po unë e kam, që t'i bëj, kam lexuar. Që t'i bëj unë që s'keni lexuar? Në 17 tetar 2014 është bërë një mbledhje e atyre që do krijonin, do hynin bashkëpunimin e ri dhe kanë vendosur, ka qenë një vendimarrje. Tani unë duhet pyes, kush ka qenë vendimarrja? Pse u bë kjo mbledhje, kush e thiri këtë mbledhje, këto duat pyes, do me thonë, a janë pyetje këto, bëse pyetje janë, apo jo? Po mbi po, nuk është rëndësishme për juve, dhe mund mos jetë ashtu. E pra, po, zoti avokat, po nuk e di se kësi jeni përgjigjur, fare. Nuk e kemi dokumentin e. Janë publike, gjitha këto. Janë publike gjitha. Ska ngelur gjë pa dalë, siguroj. Diku ka rrjedhur gjitha. Atëherë. Kjo është e prokurorisë dhe nuk ka dalë, por nuk ka rëndësi për ne se nuk e kemi sekret. Pikërisht pra. Fare më kjo është ju një gjë. Ju shoben dhe juve për të shpjeguar një jo, moment caktuar. Jo, për ne i gjitha ne kemi dhënë. O zoti avokat, të lutem, a mund të bëj pyetje? Zoti avokat. Po pra, ja përgjigje se morëm pyetjen. Po pra. Po. Atëherë dua të shpjegoj, për juve nuk është e rëndësishme, për neve është e rëndësishme dhe unë do ta them pse është e rëndësishme. Sa po të marrë një përgjigje nëse është informacioni që ne kemi, a i sakti, ju lutem, më shpjegoni, pyetjet ja u bëra, datë 17, kush e thiri, kush e propozoi dhe çfarë ishte vendimarrja e kësaj mbledhje? Në kujtesën time, ortaku kryesor, kishte Servicë Italia. Kishte shprehur një vullnet,
për të ndjekur më nga afër vijimin e atyre që kishin qenë prononcime publike të qeverisë shqiptare dhe të Ministrisë së Shëndetësisë në raport me të mundshme e Okay, Servis Italia, besoj e din, është kompani lider në shërbimet spitalore, lider ndërkombëtar, e kotuar në segmentin star të bursës italiane prej më shumë se 40 vjetësh. Dhe natyrisht ka burimet e veta njerëzore që worldwide informojnë për të mundshme oportunitete. Kështu që po dhe në vijim, pra, theksoj se kështu është deklaruar në atë mbledhje, në vijim të disa deklarate publike të qeverisë shqiptare, apo të Ministrisë së Shëndetësisë, tash nuk më kujtohet, hipotizohet që mund të ketë zhvillime që marrin formë në dhe trajten e ndonjë të mundshme gar apo oportunitet në shërbime. Dhe Pra, po ideja thoni ishte? Që Servici Italia kishte njerëz të infiltruar dhe kishte marrë vesh paraprakisht para se të shpallej tenderi që do bëjë një tender për sterilizimin, këtë po thoni? Se sa po e tha që kishte informacion të brendshëm. Po them që Servici Italia ka njerëz që ndjekin me korrektez dhe me vijushmëri të gjitha publikimet që bëhen. Si ishte publikuar tenderi akoma? Po ishin publikuar deklarata, zonjë. S'kishet publikuar asgjë. Po s'po plasim për një garë specifike. A mund më thoni kush ishte përfundimi i kësaj mbledhje, ç'a u arrit? Po, pra, përfundimi ishte që në qoftë se nga e premtuara, nga proklamata tërësisht politike që bën një qeveri, do kalohet në aksione specifike që kanë të bëjnë me tenderime publike ndërkombëtare, ne nëse do ta shohim të arsyeshme, do të interesohemi. Dhe kaq, asgjë tjetër. Atëherë, Pra ju po thoni që se pak më përpara, dy fjali më përpara, tha që Servici Italia është shumë serioze dhe merr vesh çfarë paraprakisht se çfarë do ndodhi sepse është kompani e madhe serioze. Pastaj that në një deklaratë ishte shprehur qeveria shqiptare. Të lutem. Ishte shprehur qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare për të gjithë vendimarrjen që do të bënte. Po, është shprehur për të lutem, është Zoti avokat, lutem, o zoti avokat, lutem mos ndërhyni, lutem. Se nuk kanë ndërhyrë asnjë avokat kështu, duhet të koshilloni klientin, të lutam. Atëherë, ju lutam, pak më para, thatë, Servici Italia është një kompani serioze dhe merr vesh që më përpara e ndjen se çfarë do ndodhi, merr informacione. Nuk thash këtë. Atëherë, a mundet? A mundet kështu e tha? Okej. Unë e thash me fjalët me Po nuk thash këtë, se është e njëjta gjë zonë. Nuk është e njëjta gjë zonë. Produkti, çfarë informime publike, nga fonde publike, nga burime publike, janë më domosdoshmë se janë strukturë goxha artikuluar. Juve që se ka strukturat e vogla biznesore. Juve morët një vendim aty. U mor një vendim. Nuk unë zot kontrolloja vendim, u shpreh një gatishmëri. Okay, ishte për te gatishmërisë. Sepse ka pasur, të lutem ose, po ja pra se po e sqaroj. Po është dakordsuar, më është dakordsuar dhe përqindja aty. Okej, ka mundësi të më thoni kush ishte marrveshja që u vendos atë ditë, u dakordsua atë ditë? Sepse u tha, u fol që qeveria shqiptare, a u fol aty që qeveria shqiptare do bënte një koncesion për sterilizimin? A u fol aty për përqindjet që do merrnit pjesë secila prej kompanive? A u vendos aty? Janë gjitha pyetje. A u vendos në atë mbledhje që sa do ishte përqindja juaj, sa do ishte Servici Italia apo sa do ishte e ortakëve të tjerë? Edhe një. U propozua nëse do kishte interes për secilin prej prezentëve që në qoftë se, e theksoj, në qoftë se do të materializoj një proklamim të rësisht politik në një garë, specifike me këto terma që përmëndët, do ishin tëftuar që të merrnin pjesë në këtë garë. Dhe gatishmëria u dha plotësisht, totale, me ato që janë termat e vendosur me spalve. A u ndan kuotat? A u ndan detyrat? Nuk besoj që, nuk më kujtohet. Nuk ishte kjo mbledhja që u vendosë që do ndaheshin 40%
Dhe 30% se servici i Italias, ka qenë kjo mbledhje apo thoni? Që juve thatë juve ju jo. Nuk më kujtohet nëse është kjo data por në një kohë më pastajme. E vendosi se kuota, sinqerisht këtë nuk. Okej, okay, do më thon, në mbledhje këtë mbledhje. Pa. U vendos që nëse do shpalli koncesioni do pa, do merre pjesë. Dhe në nëse ka qenë kjo mbledhje apo një mbledhje më pashme, nuk ka rëndësi, po brenda pak ditëve, besoj unë duhet të ketë qenë vendimmarrja. A është vendosur që juve do merrni 40%? Është vendosur. Dhe më thoni një arsye që pse juve 40% dhe Servici Italia që mund ta kishte krijuar vetë, se ishte kompani e mirë njohur në bursë etj. Të mos e bënte vetë, kush do ishte roli juaj pastaj? Shumë e qartë, shumë faleminderit për pyetjen. Ashtu sikur e thash, nuk më kujdon nëse është në këtë mbledhje apo në vend tjetër, por padyshim fakti është që në një moment është vendosur mes ortakëve me koshens të plotë se kush do të ishin kontributet dhe pjesëmarrja në ati në atë që quhet bashkimi përkohshëm i operatorëve. Padyshim, konfirmoj faktin e ndarjes së kuotave. Po, në atë mbledhje apo mbledhje tjetër? Jo, në atë nuk më kujtohet, po them që nuk më kujtohet nëse ta mbledhje. Por që padyshim që është rrëdhoi përderisa edhe statusi aktual është i tillë, diku në moment të caktuar është vendosur, është bash vendosur. Pastaj ato vendosën që ju do merrni 40%? Dhe kush ishte roli juaj dhe kontributi juaj që të merrni 40% dhe kompania e madhe 30%? Atëherë, duhet të theksoj që kompania e madhe dhe dy kompanitë e tjera më të vogla, në këtë garë, në këtë kontekst, nuk ishin thjesht vetëm pjesëmarrës në bashkimin e operatorëve, por ishin edhe furnizues teknologjisë dhe të teknologjive, pra ishte një mundësi e artë për të bërë biznes su biznes. Pra, nuk ishte thjesht vetëm pritshmëria nga kuotat në një moment të caktuar kur dividendo do bënte natyrisht shpërndarjen e fitimit, por mbi të gjitha pasi ishin furnizues të teknologjive dhe të produkteve të tjera në po thuaj se 90% të asaj që nuk do të ba. Ndërkohë që... Dhe kush ishte teknologjia, do me thënë që mendoj, ose cili do ishte kontributi juaj, këtë 20% që... Po, 20% që... Po e thënë, qarë kontributi dhe kishtë dhënë dhe aty, dhe qarë ishte detyra juaj, që me këtë 20% që... Qarë teknologjie do silnit juve? Se... Nëse do... Pare dhe... E qartë. Biznesi juaj, se prandaj ju bërë ato pyetjet në fillim. E qartë. Ka një lidhje logjike. Okej. Nëse ky tender do të realizohet, do të arritej edhe objektivi i të qenit fitues, padyshim që nga ai moment do të hynin në funksion edhe rolet përkatëse të kompanive pjesë e këtij bashkimi operatorësh. Natyrisht, nuk siç u përmend edhe në fillimet e bashkëbizetimit, unë isha distributor ekskluziv për njërën prej teknologjive, atë të dekontaminimit aktiv të salave. Kërëgjika e që është teknologjia, është sistemi, jo vetëm teknologji. Si distributor? Distributor ekskluziv. Distributor? Po, naturisht. Pra, që do cilja... Dhe kjo vlen të 20% po thone? Më falni. Kjo vlen të shumë pak, kjo teknologji në raportin atë që në kuptohet furnizim apo teknologji që do të implementoj nga bashkimi operatore në raport me ato që do të furnizonin tre ortakët e tjerë, që shumë pak. Dhe me qenë se i lojaliteti në të bërë biznes dhe partneritet nënkupton dakordësi, menduan që ishte e logjikshme që të kompensoj me përqindje në aksione që në gjuhën e sipërmarrjes do të thotë që në një moment të caktuar kur ketë dividend, ti do kesh këtë gjë. Pikërisht me idenë për të kompensuar pak më tepër në raport me çka unë si furnizuesi teknologjisë për dekontaminimin do të merja në gjithë shtrirën e dhjetëçarit. Ndërkohë që përveç kësaj, edhe një herë ma shpjego edhe një herë tutem, domethënë ja u dham paraprakisht 40% me idenë që ku të merrni dividendit ju të fusni pjesën tuaj se nuk e kuptova. Jo. Okej, okay, të lutem se nuk e kuptova, mos ta mendoj gabim të paktën. Ma shpjegojnë çik që pse
kush ishte kontributi juaj që ju dhanë 40% me një herë në mbledhjen e antarëve të bordit, a nuk e di do vetëm çfarë mbledhje ishte ajo. 40% ndërkohë që Servici Italia apo Ugjeti etj etj që janë mirë njohur të mëdha morën 30% e 15% etj. Jo shpjegova. Duke qenë se ata do kishin pjesën e Luanit edhe në të bërit biznes në raportin e furnizimeve të një pasnjëshme të përhershme, po. Natyrisht do kishin një peshë fitimi shumë herë më të lartë dhe të garantuar, pasi ishin furnizuesit e teknologjive dhe të aksesorëve. Ndërkohë që unë aparaturat që do t'i bashkoheshin, më thonë za, kontributit që do jetë kompania, kanë një vlerë minimale, modeste, dhe për të qenë lojal, për të qenë fair marrëveshjen, të mundshme të vlera dividende në një kohë të më pastajshme nëse do të ishin, do të kompensonin në mënyrë të drejtë sipas konstitucionit të tyre me këtë përqindje. Që do të thonë, në qoftë se nga ushtrimi i aktivitetit, nga dita e parë deri në ditën e 10, të tre kompanitë do të fitonin 5 lek, se ishin furnizues teknologjive, unë fitoja 0.5 lek. Ndërkohë që kur të bëj dividendo, unë atë pjesë të munguar të fitim do ta merrja nga dividendi. Faleminderit, me sa e njoh fun kapitalizmit nuk funksionon kështu, vetëm se po të jeni prestanome dhe domethën po atëherë jepet 40%. A mundet tani më fal, domethën sepse pa pasur asgjë, 40% nga kompanitë në bursë, ju lutem, në... Ju po nxirrni konkluzionin. Tani prall, prall, e parallë bukur dhe unë doja, edhe unë dua të futem 50%. Po i them, s'kam gjë kur marrun dividendin, që ose fitoj, do t'jap ty, s'është lart dividendi akoma. Sot që neve flasim, Sani Service nuk ka ndar dividend. S'ka ndar. Atëherë, ju lutem, kontributi i Lirapajt, si është paguar... Se ka qenë 8 milion për t'u paguar nga këto kompanitë aksionere apo jo? Çfarë? Dhe 8 milion. Çfarë? Kontributi i kompanive. Financim do të thosh. Financim. Financim, pra financim, kontribut po e them, un financim. Ka qenë 8 milion i pari që do fusnin që e keni konsideruar dhe borx. Të lutem, o kryetare, se këto janë dhëna gjitha shumë private. Jo se e di, a ka dividendi që ka privat? Po sigurisht që privat është. Si që ka privat dividendi? Absolutisht shumë privat, madje. Po nuk ka rëndësi kjo. Pyetja që kisha unë është çfarë lidhje kanë me kudo me dal me objektin ton? Se s'po e kuptojmë tani, ti po hy në të ca marrëdhënie private. Po s'është private më ofertë. Sigurisht më dividendi privat. Po po ta kesh mendje do e kuptosh. Jo, unë po kuptoj fjalë për fjalë çfarë po thua, po domethënë duhet lidhet me objektin ton, se ti po pyet për ca gjëra shumë private. E kam lidhur drejt për së drejti me objektin ton, sepse në atë mbledhje që unë pyet, ka 17 tetor dhe mbledhja tjetër 90 tetor janë ndarë. Fitimet e zotërisë kanë shkuar diku tjetër. Janë ndarë, po patjetër. Po thuaje që ta kuptojmë pra edhe për pyetje. Po prestanome, më shumë se kaq, është trofare. Ose pyetjet janë pa sens nëse s'kemi këtë dyshim. Atëherë të lutem, se nuk janë pa sens, nëse se e kupton ti shumë mirë se ku dua dal dhe e di shumë mirë këtë se ke qenë një pjesë kohë avokat. Tani të lutem. Po. Tani ajo që un po them është si lindi në një ditë të bukur tetori 2014 dhe pastaj 10 tor 2014, kaq gjeneroz këto italianët, sa që kanë thënë Zoti Rapaj, ne vedim që ke vetëm një kompani të vogël, 1000 euro kapital, sa po e ke hapur, po hajtë se po t'jap ty 40% që kur t'marrësh dividendin, që s'është marrë sot akoma, do fusësh kontributin tënë, ti e do e bëje këto? A pra të eshit lutam, se këto po pyës. Pra 40% që vjen keq, por nuk e beson kush në bot. A? Nuk kush këshu zënë. Po pra është kjo që themun, se në ato ditë dhjetori është vendosur që Zoti Rapaj do marrë 40%. Po pra këtë po mundoj mund të kuptoj, po, e shpjegoj dy, po e pyta por nuk e kuptova. O zonjë, më vjen keq, si nuk e kuptove, e kuptove qartë zbiles. Por për fat keq dihet tashmë se kush është orientimi i këtij bashkëpunimi, këtij bashkëpsetimi dhe është normale. Ju përmendit me vërtet terma shumë të rëndë zonjë, prestanome. Harrojeni. Roni që mund të më drejtojnë me këtë formë të drejtën më minimale njërzore. Unë ju thash që ishte vullneti i përbashkë i kompanive në mënyrën se si e kanë dhe tjeni sigur që nuk gabojnë në logari kur bëjnë
Qartë, pa qartë, e kuptuam, pra, po. Atëre, po jo qartë, qartë. E kuptuam neve, jo sepse fakti që juve, zoti Rapaj, unë insistova, po. Çfarë roli, çfarë roli, çfarë detyre, çfarë pune, çfarë roli në këtë mbledhje? Juve vetë tha s'kisha rol, s'kisha rol, s'kisha detyra, nuk më dhan, vetëm njoftja. Pra juve vetë me fjalën tuaja, juve tha s'kisha rol. Pra i vetmi rol është ky. O zonj. I vetmi rol, pra është marrësh beqen ta sjellosh apo jo se. Ju pyeta jo pa qëllim. Nuk e lutem. Të lutem, kam ca pyetje tjera. Atere, juve në korrik të 2014-ës. Roli im, jo do vazhdoj të ja përgjigjeni. Po jo, ju pyeta pra 20 herë. Po pra, po atëre, ju përmenda një term që ndoshta doktoreshave i nderuari doktor që sapo doli, e din shumë mirë këtë dekontaminim i sipërfaqeve. Po patjetër, biles në këtë kontekst është bërë një risi absolute, mbarbotërore, që quhet dekontaminim aktiv i sipërfaqeve. Të mundshme të kontaminueshme brenda sa operatore. Është e vetmja teknologji zonj për njohurinë tuaj por edhe për këtë që ndjek. Faleminderit. Është e vetmja teknologji, metodologji, sistem që bën të mundur azgjësimin e çfarëdo lloji ngarkese mikrobike. Dhe këtë sillnit vetëm ju. Më fal? Dhe këtë sillnit vetëm ju. Si e sillnit ju? Çfarë do të thotë sillni vetëm ju? Në Shqipëri është olla on zonj. Në botë të ka një 10-ra të tjerë që me qojnë... cilën kompani e sollot juve në Shqipëri? Investital, ajo që është dhe kompani. Po, okay, të lutem se kështu dua, këtu kjo është pyetja radhës dhe i paraprit. Nëse zgaboj në korrik të 2014-s krijuat një kompani? Korrik 2014-s. Po. Po. Dhe krijuat në Prishtinë apo jo? Po. Pse zgjodët Prishtinën? Kjo është për kuriozitetin tim, domethënë, s'ka lidhje me. Pasi me Prishtinën dhe përfitoj nga rastet të përshëndes gjithë miqtë nderuar në Prishtinë, më lidh aktiviteti i më parshëm dhe në vijim i asaj që është detyra brenda konfindustrisë për ndërkombëtarizimin e bizneseve në Ballkanin Perëndimor. Okay. Dhe jo pa qëllim, sa jo pa kapitali. Kapitali duhet të jetë i investitalit që e krijuat. Mos gaboj 1000 euro. 1000 euro. Dhe sa punon një skishit? Ishte pa punonjës në natyrisht ishte me një punonjës vetëm. Vetëm juva? Po. Një punonjës, do me thonë, vetëm juve. Po. Dhe investitali, po. Mëtej, po. Rezulton që kur u bë tenderi për koncesionin, kishte 40%. Pra, ky investitali që e krijuat vetëm një muaj për para. Jo, jo, më duhet të korrigjoj, zonjë. Më do të korrigjoj, gara është shpallur në 2015-ën, kështu kompania. A e dini kur është shpallur, po, se kur ju thash për dhjetorin, the që dije e tjerë e tjerë. Vjen keq, po kompania e dytë mos fituese. Në dhjetor, cili ishte aktiviteti? Është themeluar në janar të po të njëjtit vit, apo është kështu? 5 muaj, doni 5 muaj që ishte krijuar. Po sa të doni, po ligji nuk e ndalon. Sa u krijua e tjerë e tjerë deri në dhjetor, sa muaj doni? 6 muaj apo e lëv 6 muaj me një punojë. Është matematika. Kush ka qenë aktiviteti juaj, sa ka qenë xhiro brenda këtyre 6 muajve investitalit? Çfarë pune keni bërë dhe kush ka qenë bilanci? Shoqëria e sapo formuar, natyrisht kishte objektivet e veta dhe në funksion të këtyre objektivave ka gjeneruar edhe ajo që është statusi i atij momenti. Kështu që dakord. Dhe nëse bazohemi te ligji shqiptar, nëse bazohemi te ligji shqiptar, se cila kompani që futet në një tender, aq më tepër koncesioni që ishte mbi 100 milion euro, duhet kishte eksperiencë. Është me bashkim operator nga një skarë. Jo. Se bashkimi operator... Tani do... Mos u shqetëso, zoti avokat, lutem. Unë po them, ligji shqiptar e thot që kriteret teknike duhet të plotësohen nga të gjithë pjesëmarrësit, nga të gjithë operatorët e një bashkimi operatorësh. Tani, nëse juve prap vinim thoni që unë nuk e kisha eksperiencën, se kjo dihet që nuk e kishit eksperiencën. Eksperiencën e mëparshme në të paktën një aktivitet të tillë, investitali nuk e kishte, sepse përmendët investitalit vetë tha që e futi investitali teknologjinë më të avancuar. Paratë se kishit 1 milion euro kapitali, nuk e di se sa fitim nëse keni pasur xhiro deri në fund, por nga raportimi që ka bërë
kanë bërë zyrtarët e Kosovës, kur kanë bërë kontrollin, basi është kërkuar, edhe si adres nuk ekzistonte. Vetëm një kontabilist do me thënë që i kishte hapur derën, apo jo, praktikisht nuk ishte thoshte. Thonin zyrtarët e Kosovës, thonin që nuk ka aktivitet. Çdo gjë që... Pra, ku i gjetët juve këto para kontribute që i futët për të marrë 20%-in? Falë, cilit para se kapitali social e themeltar i bashkimit e operatorëve është për 20.000 eurosh, çfarë milionash po thoni? Jo, jo, si shte lapsu se e di shumë mirë edhe zoti Far. Rapaj, po... Çfarë? Dakord. Ashtu si kurse... E milion euro, po, po, milion jo, zonja, euro, e keni milion shumë, euro. E keni shumë gabim, zonë, dhe ju... Në, nuk e kam gabim fare, sepse unë mendojmë shumë... Nuk korespondon absolutisht me asë një të dhënë... Dakord. Absolutisht. Doja u sjaroj unë, po. Që ose... Ja, pra, ja, për këto... Okay, okay, ka një... Okay. Do me thënë, juve me këto kompanin 1.000 euro, me një punonjës... Po, po. Që nuk... plotësonit, asë një prej kritereve të nevojshme për që në pjesë e një koncesionit të tilë mbi 100 milion euro, pra nuk ishit as punonjës, nuk ishit as eksperiencë, nuk ishit në këtë fush, pra ju morët 20%-in. Po, mundem? Këthje sepse italianët okay. Ja u dhanë. Mundem të vazhdoj? 20%-in kur s'kishit, kishit të, se e vete okay. Thati investitalin. A mund të vazhdoj? Me investitalin nuk futo. Kërstia, po, po, jemi komendë, se ne nuk po e kuptojnë. E kuptojnë, zotria, ku i gjetë të fonde, thash, që bëtë pagesën... Atere. 20%-i, zoti avokat, ju e dini shumë mirë, 20%-i, zonja kryetare, unë kam shumë respekt, juve do të merë një vendim për këtë për përgjigje tona, nëse i kemi të gabuara, nëse i kemi të mashtruara, nëse i kemi të drejta. Ne këtu jemi të jamë në përgjigje, komend, po jo, jo, dakor, do dini me një vendim, me një raport. Nuk marrim vendim. Po pra, ne këtu jemi për përgjigje, po, komendet ju, nuk mos ta i bëni neve, komendet. Po bëj komente, po, ju po bëj sjarim. Absolutisht, nuk ka sjarim, ne nuk duhet sjarim. Tani, zoti avokat, të lutem, mos ndërhyni të lutem, jo, jo, se nuk po, mund të ndërhyni. Po, unë ndërhyr, kam ardhur këtu. Unë kam marrë për ndërhyrje, unë nuk jam, unë nuk mund të jap përgjigje. Nuk e meni do të palije mikrofonin, lutem tashti. Po ju ma dhe dhe, unë tërsa po flasë ma dhe dhe. Ju jeni avokat, lutem, dhe dini regullin. Unë jam avokat. Ma kërkoni fjallën dhe ja u japur, nuk e meni do të me zorë. Po ma dhatë më si me zorë. Jo, nuk ja u dhash. E morët e afikët ati e morët juve. Po pra se po shpjegoja dhe po thotë. Po, kërkoj e fjallën të ja punë lutëm. Unë po kërkoj këtu, vetëm të zbatohet procedura. Procedura do të thotë, pyetje dhe përgjigje. Po, pikë më pikë procedura. Pyetje përgjigje. Në çfarë se bëni koment, ne nuk kemi për të punë. Mos ta merrni më mikrofonin ashtu pa ja, më kërkojni fjalën, ja u jap sa herë juve të keni nevojë për ndërhyr. Jo më jo. Të lutem kaq, prito se nuk jemi tani, nuk jemi në rrugë tani, mfal, ka një procedurë. Po, po se merrni dot procedurë, nuk e merrni dot fjalën. Jo, nuk e kërkuat pra. Nuk po kërkoj. Ja mbyllët mikrofonin i lirit dhe e morët juve, po lutem tani. Po bëni një koment zonja kryetare. Tani, të lutem. Na bëni pyetje. Jo, nuk po bëj një koment, nuk po bëj. Po jap një informacion dhe unë do bëj pyetjen tani, të lutem. Atje. Edhe një herë tash, më fal, se e kam shumë të saktë që them, se unë nuk i them kot. Ato 20.000-in. Mo josh koment zonja kryetare, më vjen keq, na pyetni ti përgjigjemi kaq. Po e pyeta pra, ku i gjetët fondet thash? Për pjesën e 20%-it, pyetje, është pyetje. Ku i gjetët fondet me një kompani që ka 1.000 euro, ose me atë ka, sapo e tha që me atë ka aplikuar, që ka 1.000 euro kapital, ka vetëm një punonjës pa eksperiencë për të paguar pjesën e investimit të ortakëve. Pa. Kaq, a është e qartë kjo, është pyetje? Po pra, po, të lutem, ma thuaj pak. Atëre, kapitali social i bashkimit të operatorëve nuk është 1 milion zonjë, por është 20.000 euro. Dakord? Dhe pjesa përkatëse që i takon kompanisë është 8.000 euro. Tani. Atëherë. Për sa i përket, kompanisë apo krijuar, kompanie re, kompani me eksperiencë, pa eksperiencë, pikërisht pse dokumentet standardi tenderit parashikon të bashkimin operatorve, e bënd të mundur që të marrë pjesë më shumë se një operator. Po. Dhe jo do mos dëshmërisht se i cili prej, dhe ritheksoj këtë, po. Por atë që nuk dëgjon, ose së kam mundësi dëgjoj. E ritheksoj, jo gjithë se i cili pjesëmarrës në bashkimin e përkohshëm të operatorve, është detyruar që të ketë të gjitha rekuzitet. Pra, mjafton vetëm njëri. Dhe ju siguroj që dhe të dy tjerët nuk i kishin. Pikrisht se kjo procedurë
ky dokument standard i tenderit e parashikon dhe këtë mundësi. Dakord. Kjo është historia. Kriteri. Pastaj nëse qose mendoni që është e pavleshme rëndësia e dekontaminimit aktiv në salla, ndërkohë që është pjesa më e madhe, më kritike e marrjes infeksioneve në sallë, për hir të asaj situate që ishte, kjo është histori, vetë është një opinion juaj dhe nuk ka problem këtu pasaj. Të lutem, lëri komentet, lutem. A unë mund të rekomandoj. Po jo, se e përmendet sigurisht pa vlerë. Do bëj pyetjen. Okay. Do bëj pyetjen tani për të sqaruar që nuk e kisha gabim, sepse unë po i referohem ofertës tuaj zyrtare. Dhe në ofertën zyrtare, dhe po them, shkojmë tek oferta te pika 6.1. Ku qa ka përpara? Okej, okay, po shkoj tek pika 6.1, investime, dhe ka një tabel që keni dhënë juve, në qofë se ju kujtohet, në qofë se ke marrë pjesë të artimi i ofertës, se mund edhe mos keni marrë pjesë, po në qofë se keni marrë pjesë, pika 6.1, thot tabela më poshme, paraqet me holësi investimet e vlerësuara në planin e biznesit. Në regull? Pika 6.2, pastaj ka shpjeguar dhe metodat e financimit. Dhe të financimit thot, është ai 20.000 euro që juve e përmendët me rishikim kapitali, dhe thot, 828 milion lek, pra 6 milion euro, do jetë nga financimet e ortakve, dhe se cili ortak ka pjesën sherin. Por ai sa ka, jo e prit një sekondë, nuk e kam mbaruar që të mos konfundohemi, ta mbaroj unë deri në fund, se pastaj thoni ku është pyetja. Pra 6 milion eurosh do ndahej Ili Rapaj me investitalin 40%. 40% e 6 milion eurosh, sa i bie rreth 2 pikë sa. Rregull? Dhe të tjerët 30% Sunny Service dhe dy tjerët nga 15% të 6 milionshit, që është investim. Dhe jo vetëm kaq, investim me interes, shkelje flagrante e ligjit shqiptar, se nuk jepen fajde. Nuk jepen fajde. Keni vu 7% që aty, por kjo nuk është faj juaj, është faj ministrit. 7% fajde, fajde gjin. Atëherë, më thoni pak, këtë kontributin tuaj të 6 milionshit, ku e gjetët? 6 milion euro që e keni pasur për ta investuar, ku e gjetët, sepse ju dha privatit, se të erdi Ilir Beqa e tha, nuk i kemi 1.2 miliard neve për të investuar për instrumenta dhe për të investuar në teknologji, po ja ja privatit. Privatit tha, po, unë do futem me këtë 6 milion që dhe do e ndajmë, ju lutem, ku e gjetët juve 2.39 nëse zgaboj, ata bëjnë që gjetët. Ju rezulton që kam kontribuar me 2.1 milion? Ju rezulton? Un po them çka keni shkruar dhe çka keni shkruar, çfarë keni bër është vazhdimsi e zgjedhjeve. Okej, keni kontribuar, me sa keni kontribuar juve? Çfarë keni kontribuar juve? Po pra kanë sa keni kontribuar juve? Me sjelljen e teknologjisë që bën të mundur realizimin e njërin prej 5 shërbimeve. Po dy po këtë prapo i them. Domethënë nuk keni as të 2.39 milionë që keni futur. Se keni futur as të 40%-in. Çfarë do të thosë? 40% e investimit, nuk e keni futur. Po kjo është një zgjedhje e brendshme mes ortakësh. Jo, jo, e ke këtu. Po nuk është aty, ai është një dokument që premton. Theksohet, vazhdoj më tej. Theksohet kapitali do t'i përgjigjet themelimit të New Cos. New Company e keni quajtur këtë. New Cos me 40% të financimin nga investitar LLC e ka përcaktuar 20% e 6% do e pagon të investitali. 30% servici Italia, 15% teknosanimet, 15% u gjet. E keni këtu, e keni dar juve që është në fillim. Të po them, me që se ju keni një kompani investitali me kapital 1.000 euro, një punonjës pa eksperiencë, ajde e oqem këtë eksperiencën, thatë ju e mori Sunny Service, po këtë që e keni të shkruar që 20% do e 2.39 milion, ku e keni, si e gjetët? Atëra, dhe kjo është pjesë e vendimarës së brëndshme kolegjale të ortakve. Ishim përball alternativës të shkonim, të krijonim, të kërkonim institucioneve bankare lokale, hua. Është tjetër. Jo, më fal, është tjetër. Po ta vazhdoj zonjë, më fal. Është tjetër. Po ta vazhdoj pra. Tani alternativa ishte kjo. Së padyshim ato që përmend si shifra nuk ishin mjaftueshme për investimin. Nuk ishin mjaftueshme absolutisht jo. Ose të bëhen nëpërmjet vetë financimit sipas disponibilitetit të ortakëve.
Dhe kjo ka qenë një administrim i brendshëm biznesor i kompanisë së re, i bashkimit operatorëve. Dhe kaq asgjë tjetër. Okej, okay, faleminderit. Në dijenin time më rezulton që mbase nuk e mbani mend, që nuk është kështu, ka marrë edhe kredi në bank kompania përveç investimet. Në raportin që na ka dërguar, që e kemi administruar si prov komisioni, njëra prej pyetjeve që është bërë është sa ka qenë investimi, pra borxhi, le të themi, i parë investimi që kanë bërë ortakët. Është më vete. Sa janë bërë pagesat deri më tani, ja do ta gjej dhe t'ja u them më sakt, dhe pika tjetër është sa është kredia që keni marrë në bankë, dhe aty duket që edhe investimi është marrua nga investitorët, po ju duket që nuk keni paguar, edhe kredia në bankë është marrë me interesa shumë herë më të ulta, sepse rezulton që nga fillimi i investimit që kanë bërë këto ortakët, nëse nuk gaboj 7 milion, po ja do ta gjej tani sakt, 7 milion dhe interesi që thot administratori i servicit i Sani Service, thot interesi mbi këtë investim është 3.6 milion euro. Interesi në bank për 6 milionshin është 980.000 euro. E kuptoni do me thënë, se çfarë në bank e merë kredin më të ullët se sa interesi apo fajtja që i keni dhënë juve vetës në tek koncesione. Kjo përkon me... Jo, janë të administratorit... Përkon me tentativa të mhershme për financim total nga ne bankave dhe për një refuzim, në thonjë za, mos harrojmë zonjë që flasim për vitet e largëta, kur Iqe dhe Saqe italiane e vendosin Shqipërinë në vendin e 5 si shkallë rreziku për investimet e huaja. Dhe s'kishte asnjë kredibiliteti për insolvencat që kishte qeveria shqiptare në raport me bizneset e huaja. Kështu që dhe vetë kontrata nuk mund të përmendej as si element garancie për kthimin e financimit nga një bankë. Kështu që ishte pamundur me bankat lokale që të merrin një financim. Ose marë, pra. Më falni një sekond. Ajo vjen pastaj në kohë të mëpastajshme. Dhe ju do të detyruan që ndaj dhe u detyruan që ta bënim investimin. E ndalon ligji. Me... Si? E ndalon ligji fajden. Po s'është fajde më zonë. Po s'është fajde se ja keni dhënë vetës. Jo më zonë. Me 7% jo. Po e ke këtu. Po s'është fajde është. O, oh, Plaren, po merre shikoje tani. Do t'jap e ke pikën 6-2. Po kanë marrë kredi, more, kanë marrë kredi. Po nuk, e ke lexuar ti ç'a na ka ardhur? Dhe nuk ka pasur asnjë vështirësi për të marrë kredi, se e ke lexuar. E kanë marrë me tranç, ashtu, kanë pas vështirësi? Po e kujtoj, mos bëj gabime, sepse po nuk po e tregon. O jo, pra... Mbaro, s'kam koment. Nuk mu përgjigjët pyetjesima. 20% që i 6 milionshit më rezulton që ka dhënë diçka më shumë ortakët. Duket se 7 milion, ja do t'a gjete, do t'ja ujape dhe juve t'a keni përgjigjen që nga ka këthyër zyrtarish administratori, Admir Daca. Po marrë 6 milionshin që është në ofertën tuaj zyrtare. Dhe mbi bazën e kësaj u fitua pastaj koncesione. Ju me Investitalin duhet të fusni 20% të 6 milionshit, pjesën më të madhe të investimit që do e merrnin investitorët për të investuar, se s'kishte shteti, thanë, do investonin investitorët. Pra, këtë 20% që në 6 milionshit e keni futur apo nuk e keni futur? Nuk është futur. Fare? Jo, nuk është futur. A dhe prapë mbajtët 20% pas një kontribut? Pa tjetër. Oke. Okay. Dhe kush i futin vënd jush? Kryesisht ortaku Servis Italia dhe Uxhet. E ato i kanë futur gjithë të investi... Po e pysë më... Po janë aty publike, s'ka problem. Po shtë është normale, janë në librat kontabil të shoqërisë. Po, jenë pësi janë bërë pra favorat. Ska, sepse, Mendohej që do fuste këtë pjesën e invest... Po. Vetëm një... Jo, nuk e kam baruar, unë kam plan prap.
kishte ka një sjarim, një sjarim. Një sjarim, një sjarim. Po jo, mos ka sjarim. Shiko, unë kam pa qartë atë gjëra. Atë që do sjarosh ti e dim në dhe. Po e ndjek edhe nuk kam dërhyrë, po te pjesa e pjesa juaj për 40%. Ju thatë që dhe unë e shikoj si një favor që ju bëj juve, sepse tre kompanitë e tjera do të realizonin fitime edhe ndërmjet shitjes teknologjisë kompanisë që ju keni formuar. Katër grupet, bashkimi. Dhe për t'ju kompensuar juve, ju dhanë 40% në mënyrë që ju të fitoni në përmjet dividendit. Tani, ky është një favor, mendoj unë, dhe pse ju a bën juve? Këtë dua të kuptoj. Pse është bërë ky favor? Edhe tjetra, e njëjta gjë. Jo, po këtë se kuptoj do të, pse mos ma bëjnë dhe mua, për shumë? Pse mos ma bëjnë dhe mua këtë? Dhe tjetra, janë 6 milion euro për të paguar. Që të funksionoj ndërmarja. Dhe si mbas asaj që di unë, çdo ortak derdh pjesën e tij për të funksionuar. Dhe ju duhet derdhnit 2.4 milion, nuk e di. E kanë marrë përsipër ortak tjerë ta derdhin. Dhe sigurisht nuk ju kam falur juve, por ju do t'ju likuidoni atyre më vonë si i keni gjetur ato akordet. Megjithatë këtë nuk e kuptoj. Pse ju a bën juve këtë favor, nga që ju arritët siguronit këtë mundësi biznesi? Se unë me thënë drejtën me një shikim këshu fare semplist, e kuptoj këtë vetëm si një shpërblim që ju bëhet juve, për të mos thëmë pasaj gjërat tjera që shikoj qarë ka nga mrapa, sepse sa kohë që nuk kam fakte, nuk mund të flasë. Këtë, do më thënë, ju falenderoj, nderuar zot deputet. Ashtu si kurse edhe u mundova që ta artikuloja sa më qartë edhe më parë, po e ri përsëris që ishte një vendimare kolegjale mes ortakve pjesë e bashkimit të operatorve. Përballë ose përkundrejt një pamundësie të aksesit në financim nga institucion bankar lokale, dhe pasi koha nuk priste, kishin lindi detyrime jashtëzakonisht të mëdha nga kontrata në rastin e fitimit të garës, ortakët bën propozime alternativ që ishte në përputhje me mbushje, me përmbushjen e obligimit që lindin nga kontrata, atë të realizimit të investimeve, sa më parë të ishte mundur, bashkë me punë paralel. Dhe atëherë u vendos që dy kompani nga katër të bënin pjesën e financimit në raport me atë që ka ishte panorama e atëhershme e interesit që na kishin kërkuar bankat. Dhe jo siguroj që e kalonin atë 7% që famosë e thotë zonja në fazën e parë. Po pra, po pastaj më vonë mbasive. Po pra zonja, po ju shifni, po ju dhe qartë pra, po ju përmendët 1% dhe 1% tjetër. Po pikërisht po nuk ka ardhur përpara financimi nga bankat zonjë dhe pastaj financimi nga ortakët. Të lutem. Si të lutem? Të lutem. Është fakt dhe ky apo jo? Ja do të ja u them se edhe aty. Po që për zotrinë se kam frikë se po gabone edhe aty. E para, unë shoh letrat, o keni mashtruar dhe i keni thënë qeverisë shqiptare që investitali do paguaj 40%, san servis Italia 30%, uxheti dhe Tekromedi ka 15%. O tani nuk po tregoni juve këtu të vërtetën, sepse njëra prej këtyre nuk qëndron. Njëra prej këtyre. Fakti që është dhënë para me interes vetë aksionerët është kelje flagrante e ligjit. Ligji shqiptar nuk e lejon. E para, po për këtë nuk është faji juaj. Se është faji atyre që e kanë pranuar. Po ligji shqiptar ja u jap dhe ligjin. Së dyti, ajo që më rezulton është këtu keni fituar me ofertën që investitali do paguaj 40% të 6 milion euroshit. Po. Dhe nuk mund të ketë marrëveshje tjetër që pra juve jeni futur në ofertë duke mashtruar shtetin që shife unë po bëj gjasme se po e paguaj 40%, po fakt nuk do ta paguaj 40%, sepse mu do mi japim qeftas sani ky servici Italia dhe uxheti
Atë keni mashtruar shtetin me këtë. Për fitimin e garës. Keni mashtruar shtetin e para, nuk e dyta. Nuk është kriter për fitimin e garës. Ka i deklarim që bëjnë mes parash. Keni mashtruar shtetin pra. Absolutisht jo. Kemi bërë një zgjedhje më të optimale në raport me një zgjedhje tjetër. A të thuhet investitali 40%? Po pra thuhet. Të investimit. Por është dinamike kontekstualizimi. Unë di çka keni raportuar. Di çka keni raportuar tek qytet, nuk është qeveria shqiptare se ja parë që paguaj unë. Në asnjë moment nuk është as deklarimi rrem as mashtrim që bëhet palës apo autoritet kontraktor. Pasi nuk është pjesë e asaj që po deklaroni. Absolutisht jo. Sigurisht që është pjesë. Edhe doja u them edhe pse është pjesë, kam përgjigjen zyrtare që është prov nga Sani Service. Dhe Sani Service është prov, është provë jona zonë, jo juaja. Sani Service është shprehje e vullnetit ton. E vullnetit të asamblesë që është organ kolegjial. Nuk e thash, e kemi administruar ne si prov. Po shumë bukur, dhe është provë dhe si e tillë nuk mund të tjetërsohet. Është një vendimarrje dinamike e marrë në fazën ekzekutive të kontratës dhe jo në fazën e garimit, gjë që nuk e bënte absolutisht të domosdoshme. Shteti shqiptar Shteti shqiptar i ke thon Shteti shqiptar që Investitali do fusit 40%. Nuk i është vjedhur asnjë cent Shteti shqiptar nga ajo që është e shkruar para. Do vim edhe tek ajo. Do vim edhe tek ajo. Por ajo më pse? Pse? Ja vetëm sa të gjej çik të shkresën që më ka ardhur nga Admiri se ai ka shpjeguar shumë qartë. Nga një sekund vetë. E keni shumë të drejtë, po e thamë, po pastaj u galvanizua pak, mori një temperatur tjetër biseda. Po e thoja, tëre që me qënë se ortagët kishin, si tuash, arsyet e tyre të bërit biznes me biznes, dhe pa dyshim që i kanë bërë vlerësimet e tyre, thanë për të qenë fair me të katërtin, se nuk ishte për ndryshe do të ofendohej digniteti i pjesëmarrjes, do ta rekuperonin nëse do ishte e mundur nëse një moment të caktuar, ashtu sikur se shpresoi, por di shumë që biznesi është risk, por nëse do të gjeneronte dividend, padyshim që unë do të merret pjesë tjetër në funksion të kompensimit të mundshëm. Azhete, mund të ishte 50, mund të ishte 60, në varësi se si ata e kanë kalkuluar dhe Uber. Dhe dyta, pikërisht kjo është që siç e thash, pikërisht nuk kishim absolutisht asnjë mundësi kreditimi nga institucionet bankare lokale, pasi kishin na kishin dërguar ca preventiva të çuditshëm. Ato me të vërtetë ishin për të denoncuar për pengmarrje, jo për huadhënie. Vendosën që të ta bënin ortakët. Dy kryesorët. Jo. Ja, edhe diçka. Le të mbarojmë mundin, po ta mbarojmë. Po ta mbarojmë përgjigjen që ka bërë. Si jam i qartë prapë, sepse ju thatë që për kompensim, në më thëmë të dhanë 40% për kompensim, nga që vlerësimi i, për më tepër, vlerësimi i teknologjisë që ju do t'jepnit, zinte një peshë të vogël, që thatë vetë, apo jo. Tani, qëfar do kompensonin këta? Unë nuk e kuptoj, më thëmë. Se nga supozojmë nëse teknologjia që do t'jepnit ju do të shkonte te 5% e aksioneve, do vlerësohej si 5%, nga 5 në 40, çfarë kompensohej, çfarë tjetër kishit dhënë ju kontribut në këtë bashkim, në mënyrë që ortakët të tregoheshin kaq zemërgjër, se është shumë 40%, nuk t'jep njeri ortak, si do që t'jenë marrëdhëniet në fund, janë çështje kontributesh financiare ose kontribute tjera cilët konvertohen në kontribute financiare. Tani unë këtë nuk e kuptoj, çfarë ju kompensonin ju? Vjen keq se sa rrit do të bëja më e kuptueshëm, sinqerisht, por ju rritheksoj edhe një herë, është thjesht rrjedhoi e një dinamiciteti brenda një proporcionaliteti të mirë ndar nga ortakët. Asgjë tjetër. Ndjes. Më te nuk më. Ka që mundë? Në referencë të përgjigjes që ka dhënë me të shkresës numër protokolli 2035, fraksion 1, datë 3 qershor 2024, zoti Admir Daca,
i është përgjigjur pyet, ndërmjet pyetjeve të tjera. Sa është huaja që pronarët i kanë dhënë Sunny Service? Përgjigja është huaja që ka marrë Sunny Service është 6.350.000 euro. Sa i matë interesin 7%. Si është lyër kjo ua në vite, është pyetja që i kemi bërë neve, dhe sa janë interesat që Sunny Service u ka paguar pronarve, dhe thot, deri në 2023-shin, është lyër, nga kjo uaja 6.350.000, është lyër 1.870.000, mundi të gjojnë që i kësë është bukur kjo, është lyër nga uaja, nga 6.350.000 që i ka marrë ua vetës këtë pronarët, është lyër deri në 2023-shin 1.817.000 euro. Ka mbetur 4.533 euro. Interesat e financimit janë 3.2 milion. Pra, është paguar vetëm 1.8 nga uaja marë. Interesat janë 3.223.788. Sudja nuk ka bërë më shumë se kaq. Sa është kredia bankare, e pyesim neve prap Admir Dacën, dhe i thot kredia bankare, që zotria thot nuk na i jepnin bankat, po unë kam gjithë shkresat që bankat e kanë dhënë sepse ka dalë garant ministria, ka dalë garant ministria dhe kanë dhënë, me një herë e kanë dhënë huan, kredia bankare që ka marrë Sani, thot Admir Daca, është 7 milion euro. Si është lyër kjo kredi? Interesat që ka paguar janë 930.000. Pra, kredia bankare është marrë më shumë 7 milion dhe në këto vite është paguar 930.000 euro interes. Huaja që vetur takët i kanë dhënë vetes vet, fajdja, është jojo se thasë kemi marrë, është 3.2 milion euro dhe është lyër vetëm 1.8 milion euro nga 6.3 milion euro. E kuptoni pra sudja, çka ka bërë më shumë? E para tash kemi marrë në një fazë të më pastajme, pasi kushtet e kreditimit në fazën fenestare ishin tmerrsisht ofenduese. Dakor? Nuk më rezulton nga shkresa, kam shkresat. E nderuar zot, nuk keni marrë juve. Su rezulton juve, na rezulton neve. Po nuk, unë shoh shkresat. Po si janë shkresat pasi ne nuk janë shkresa pasi ne nuk e pranuam këtë lloj kushtëzimi nga ne. Nuk rezulton. Është lavë goje. Unë kam shkresat e Admir Dacës. Po, shkresat e Admir Dacës, që është një administrator shumë serioz, okay, përkojnë me dokumenta në dy faza të ndryshme historike të projektit. Si jo, fillimisht është bërë vetë financimi nga bashkësia e urtakve dhe një fazë të dytë është bërë pastaj, të që ka kaluar kohë, muaj, vite, po si të doni ju, nga një institut kreditimi që ndërkohë panorama kombëtare e bërë të mundur. Zgjedhjet, risku që mori instituti kreditimit privat ishte i tillë që tutelonte. Dhe nëse doni me qenë se përmendët... Të lutem se po e thoni gabim, të lutem se jeni nën betim, e keni marrë nga Raiffeisen Banku tani... Po pra nga Raiffeisen Bank. Po lutem tani. Por e kemi marr mbasi kemi. Po kur e keni kërkuar, kur është bërë kërkesa, i është përgjigjur brenda ditës ministria. Ka çuar garancinë te Raiffeisen Bank. Mund të jetë përgjigjur edhe brenda sekondit. Kjo është aspekt procedural. Ajo çfarë bëni juve? Unë to nuk e di. Ato që bëhet me 40% nuk e di. Po ministria në funksionet e veta. Kjo është punë për organe që nuk më interesojnë. Çfarë bëjmë ne si pjesëmarrës në një bashkim të përkohshëm operatorësh. Vendosim që përballë një propozimi ofendues me tarifa të egzageruara të bëjmë investimin imediat tonin. Pastaj me logjikën tonë të brendshme dhe pastaj të ritentojmë në një fazë të dytë një institut tjetër bankar. Po, dhe kush ishin termat ofenduese të bankës? Kush ishin termat? Na i thoni pak, kush ishin termat ofenduese të bankës? Përqindja, për një taksë interesit. Po 9%, 12%. 12. Po ju e keni 50%. Ja keni dhënë vetes tuaj. Cilët? Po. Vetes tonë ne do vendosim që si mendoni se ofenduese kjo? Si mendoni zonë përballë një marrje përgjegjësie do të shiftim se sa fiton sa humbiste kompania? Po ju s'keni pranuar 9% e bankës dhe keni shkuar me 50% për veten tuaj me 7%. 7%. Tieni sigurt. As 7% nuk kalon. Pastaj çfarë ndodh?
Një kusht tjetër, vinkulues, por okej, okay, e konsideruan si të tolerueshëm nga Instituti Ndërbankar, ishte që derisa në sekondën e fundit që të shlyej huaja e marrë nga instituti kreditues, nuk do të kishte as dividendo dhe as pagesë tjetër prioritare. Do pagueshin ja këto pasaj. Dhe kjo ka gjeneruar atë vlerë. Nuk ka fare rëndësi kjo. Po do ta dëgjoni. A ka mundësi të marrë? Interesi bankar është shumë më i ulët se fajdia që i keni dhënë vetes tuaj. Interesi bankar është shumë më i ulët. Është 900. Ta mbaroj zonë. Si koment? Po ta mbaroj. Po që më fal tashti, po ai po thotë të pavërteta, jo, nuk po e lë. Po po jo, kjo, si që ka jo. Ne vetë themi si është përgjigje e votës. Pastaj un po i them po lexoj shkresat zyrtare. Zoti avok po lexoj shkresat zyrtare. Ja u thash numër protokolli 2035, fraksion 1, datë 6/3/2024 dhe ka dhënë gjithë të dhënat zyrtarisht. Tani më falë, se unë nuk po i shpik këto. Nëse nuk i di zotria, në base duhet ja kishit kërku administratorit, të lutëm. Po. Të lutëm. Kemi, e disa ta herë që po ndërhyjë për çështje procedurale dhe po e ke përcen... Po, dakord. Po, pra, ja po ta shpjegoj unë. E para, ke filluar të i bësh gjyqin kompanisë. Ke hyrë në historira marrëdhënjesh private midis ortakëve që ne nuk na interesojnë dhe s'është fare objekti i vëmendjes tonë. Se ku i kanë marrë lekët këta, si kanë marrë lekët këta? Po, ta shpjegoj unë. Ta shpjegoj unë. Nuk të intereson ty. Ta shpjegoj unë. Nuk të intereson ty që dikush futet me durën në xhep atë me 40%. Nuk ka punë as financimin dhe prapë 40%. Ta shpjegoj, pra ty shpjegoj. Jo, Mos shpjegoj. Ta shpjegoj se ku është gabimi procedural për të ardhur gabimi procedural. Ta shpjegoj. Më lër ta shpjegoj edhe një herë. Edhe një herë. Pra ne nuk na intereson nga momenti kur ka marr kontratën dhe ka kryer detyrimet kontraktuale sipas kontratës lidhur me shtetin, ne nuk na intereson se çfarë ka bërë me lekët private tashmë. Ne na intereson zbatimi i kontratës. Po si që kanë marrë pare me fajde për veten e vetë intereson ty? Jo, e ke këtu? Jo. Sepse është marrëdhënie private midis ortakëve. Jo, janë paratë mia dhe tua gjithë qytetarëve. Jo, si të intereson? Për sa kohë shteti shqiptar? Ja ta shpjegoj. Për sa kohë shteti shqiptar? Ta shpjegoj. Po ta shpjegoj, më pyetë se nuk ta shpjegoj, ta shpjegoj. Në sa kohë ne nuk kemi konstatuar shkelje kontraktuale, sepse shteti e ka autorizuar të marrë paratë, ne nuk na intereson mbasi ka marrë në mënyrë të autorizuar paratë se ku i çon paratë ky apo ai, kushdo qoftë. Ne na intereson paratë e autorizuara nga shteti janë dhënë pikë parë ashtu siç duhet, sipas kontratës apo jo. Kjo është interesi publik. Nëse janë dhënë sipas kontratës dhe kemi marrë në shkëmbim produktin sipas kontratës, ky është po interesi publik. Tani ti ke hyrë në këtë marrëdhënie biznesi që unë e lejova në fillim në kuptimin që mendova se do dalish. Jo, e lejova patjetër nëse në kuptimin, në kuptimin që jo, jo, nuk është çështje pëlqimi, s'ka lidhje. Po nuk është çështje pëlqimi, ka qenë prestanome. Një sekund, nuk ka lidhje me pëlqimin, nuk është çështje individuale as personale, as pëlqimi. Un ka marrur për gjetur si është abuzuar çdo gjë. Mund të kesh shumë qëllime, po. Dalim aty mirë, tjetër gjë. Objekti i vrimtarisë komisionit nuk janë qëllimet e tua. Objekti i vrimtarisë komisionit është interesi publik. Interesi publik nuk është se kush xhep mori parat, pasi, një sekond pra. Pasi, më shumë se 100 milionë euro. Pra një sekond, mos çeke këtë histori, mos si ka mundësi më nuk lënë njëri të flasë deri në fund, mos çeke këtë zakon. Po si mund të flasësh ti në emër të interesit publik? Po si mund të flasësh? Mos jam deputet i kuvendit Shqipërisë. Po jo, mos e sfletoj. Patjetër. Interesi publik është Nuk i hymë do të diskutimit se kush flet dhe kush flet, se s'ke të drejta më të shumë se sa, asi për këtyre tjerëve në tavolin. Ajo që po them është, nëse ti ke një dyshim dhe mirë është ta thuash se unë do ta them. Jo, ti s'e ke thënë se po i bie rrotull gjithkohës. Jo, do ta them unë, ke pyetjet e mia. Të lutem ta mbaroj, mos ta mbaroj. Ke pyetjet e mia, do ta them se kush është dyshimi që unë publikisht e kam marrë vesh se kush është dyshimi dhe të përgjigjet për atë dyshim që mund të kemi ke pjesa e mia dhe po i them. Ke pjesa e garës, patjetër. Por mbasi kontrata është lidhur dhe kontrata është autorizuar, parat janë dhënë në mënyrë të autorizuar dhe për sa kohë, se nuk e dim akoma, po për sa kohë është dhënë produkti sipas kontratës, ne nuk na duhet se çfarë kanë bërë këta me parat e tyre, se të janë tashmë tyret. Prandaj pyetja, më fal, ndryrja ime ishte kjo. Të lutem, se kemi është ora 3 e zonja kryetare, se me ju e kam. Është ora 3 pas ditës.
të lutem, pyetje që kanë lidhje me objektin veprimtarisë komisionit të dimor. Karen, e kupton, e kuptoj që e kuptoj që elimino ko, që nuk jo, e jo, ska, un kam detyrën që më kanë kërkuar shqiptarët. Exact, tani, të lutem, po e ndjekin me interesin më të madh. Patjetër, të lutem, edhe një herë, a do më lejosh ta bëj kërkesën edhe një herë? Të lutem edhe një herë, kërke pyetje brenda objektit veprimtarisë dhe e dyta, lëri komentet, të lutem, komentet semë këtu shqiptarë sepse çdo koment është ndërhyrje në dëshmi. Çdo koment helmon dëshmin. Pra ne duam dëshminë e pastër, ju helmoni me komente. Vetëm me procedurën, zoti. Jo, pra ju duhet të thënë se nuk është kështu se un kam letrat. Ja. Kam letrat sepse kam letrat. Procedura. Ja. Po mirë, pra letrat i ke. Procedura. Ja marr me procedurën. Ja marr dëshmia e zotrit. Ja marr me 7%. Zonja kryetare. Ja marr me. Atë duhet dëshmia e zotrisë apo jo? Po e marr. Atë lëre ta thojës pa helmim. Nëse ti thua kam letra, nëse ti e imponosh, nëse intimidon, nëse ti e orienton, administratori i kompanisë, po letrat i ke. Po zonja kryetare, letrat nuk i ndryshon dëshmia. Letrat janë aty, i kemi gjithë. Nuk ke nevojë ta bësh me dije. Zotë ndërsa, lutem, se po ndërhyjn kota. Nuk po ndërhyjn kota. Jo, jo, po të më dëgjosh, mos më dëgjosh me kujdes. Lutem, mos ndërhyj dhe mos na prish tani. Po të dëgjosh me kujdes, është shumë korrekt ndërhyrja. Letrat s'ka nevojë shumë vonë për të ndërhyrë për këtë. Letrat nuk ka nevojë ta drejtosh dëshmitarit. Ti merr dëshminë që ke interes, e kemi në gjithë interes, pastaj letrat dhe kemi këtu i ballavaçojmë me dëshminë dhe dalim konkluzionin. Po duan ata atë. Si? S'u duhet atë që s'e kam letrën. E ke marrë për të bërë gjyq? Jo. Po merr pra dëshminë. Po të mësuar të vërtetës sipas zotit Trapa, kaq. Pse ja përmend letrat? Çi duan letrat aty? Ai ka për të bërë dëshminë. Letra që ky është një nga 40%. Po. 40% e ti komisionit. 40%. Sa ka vëmos ai atë? E pra. Po, po çi duhet atë? Letra nuk mos ja tregoj aty. Po pse ti do t'ia tregosh? Ne nuk e kemi thirr këtu për t'i treguar atij se çfarë dimë ne. Ne e kemi thirr këtu për të marrë vesh se çfarë di ai. Po. Pra, ne nuk do t'i tregojmë atij gjithë informacionin që kemi ne si komision. Ti merr informacionin për cilin ka ardhur, pastaj analizën e bën vet. Ne ke kohën për ta analizuar për ta në konkluzion. Se e bëre debat dhe e ktheve në gjyq. Dërkohë që kemi dëshmitar. Zoti Ndresa, je shumë vonë për të ndërhyrë. E kam seriozisht. Unë jam kur unë duhet. Unë di që të ka thënë dikush ndërhyr tani sepse kush më thot? Po jo, mëse nuk funksionoj. Nuk funksionoj unë kështu. Nuk funksionoj unë, jo, nuk funksionoj unë. Nuk e filloj sot unë këtë gjë. Që kur kam kam filluar të kuptoj nga kjo botë, nuk kam funksionuar me mesazhe as me orientime. Kështu që është kot kjo tash. Unë po të bëj një kërkesë shumë racionale dhe shumë procedurale. Pyetje, pyetje, përgjigje apo kur projektime planifikime bëjnë gabim. Janë lek private që si duhet kujt? Si po që janë private, patjetër. Ka marrë më shumë se 100 milionë. Gabim shteti. I ka dhënë gabim shteti. Kjo po. Kjo po. Që ka para private. Po, patjetër. E mori po si, tani service ç'po duhet po ato aty. Nëse janë dhënë ashtu siç duhet. Pra ne jemi për këtu për para, janë dhënë siç duhet apo jo? Jo, zotri. Je ti për ato, unë nuk jam për ato. Ti je. Jo. Tani objektin e kemi kërkuar neve, objektin. Objektin e kemi kërkuar neve, e kemi qenë nga prokurimi deri ditën e fundit të implementimit, deri ditën e fundit të implementimit, kaq. O, zotin Dreca, të lutem, a mund të bëjmë 5 minuta pushim, të lutem? 5 minuta pushim.